Të ndëruar dëgjues e Radio Ngjallje, përshëndetje. Si gjithmonë jemi në intervistën e fundjavës, me ne në studio në një bisedë është sociologu i njohur Gzim Tushi. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën nga radioja juaj e nderuar. Me profesor Tushi në fakt do të flasim sa i takon një operacioni të zhvilluar një ditë më parë nga policia e Tiranës, ku arrestuan disa persona të cilët kishin të bëjnë me trafikun e lëndëve narkotike, konkretisht me shpërndarjen e tyre. Ajo që ishte problematik, le të themi, nga ana sociale që duam ta trajtojmë në emisionin ditën e sotme, ishte pikërisht shpërndarja e lëndëve narkotike pranë gjimnazeve të Tiranës, një kampanë alarmi për shkak të rritjes së numrit të përdoruesve të moshave të vogla për lëndët narkotike sa i takon kanabisit dhe marijuanës. Profesor, shikojmë që trend tashmë shkthyer përdorimi masiv i lëndëve narkotike pikërisht nga minorenet. Është një kampanë alarmi kjo jo vetëm për prindërit, por dhe institucionet e arsimit, por dhe vetë policinë. Së pari përpara se të shkojmë tek trajtimi i faktit që fenomenet e drogës kanë filluar të kenë një ulje të moshës së përdorimit dhe kanë prekur kryesisht moshat fëminore, për fat keq adoleshentët në mënyrë më të zgjeruar, po dhe të rinjt. Në fakt duhet të them që fenomeni i përhapjes së drogës në shoqërinë tonë ka 3 dekada, ka progresuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Statistikisht, siç dihet, jo këtu, po dhe në vende të tjera nuk dihen të sakta. Megjithatë, kur unë jam marrë me hartimin e strategjisë kombëtare kundër drogës, ne klasifikonim rreth 10.000 përdorues, është fjala rrotull vitit 2000, ndërsa tani nga statistikat që kam lexuar këto kohë flitet për 30.000 përdorues të drogës, pa unë jam i bindur që mund të jenë më shumë. Sigurisht përdorimi i drogës në shoqërinë shqiptare është një fenomen i cili është i lidhur me shumë faktorë, është i lidhur me faktorët ekonomik, me faktorët social. Është i lidhur me faktin që njerëzit në këtë periudhë tranzicioni, duke mos qenë ekzistencialisht të stabilizuar me veten e tyre, duke qenë kujtun pa punë, me probleme familjare, konfliktet në familje, dhuna, divorci, shumë fenomene të tjera që janë zgjeruar në shoqërinë tonë, kanë krijuar iluzionin se për të larguar nga këto situata dëshpëruese, neurotike apo disfata personale që psojnë njerëzit në jetë, duhet të gjejnë një lloj thonze ilaçi. Dhe ky ilaç është përdorimi i drogës në të gjitha format e tij, që nga marijuana deri te kokaina, pra që nga drogat bimore deri te drogat sintetike. Ktu është fjala për drogat që janë ligjërisht ndaluara, sepse sikurse e dini besoj që në klasifikimin e drogës bën pjesë dhe duhani, bën pjesë dhe alkooli, po këto janë drogat ligjshme. Në kuptimin që ligji nuk i ndalon përdorimin e tyre. Edhe ato kanë efekte individuale dhe sociale, efekte shëndetësore, por janë të lejushme. Ndërsa për sa i përket drogave të palejushme, Shqipëria për fat e keq është bërë nga një vend që ishte në fillim tranzit, pra kalonin drograt nëpërmjet Shqipërisë dhe kalonin drejt perëndimit, tani është rritur shkalla e përdorimit. Jemi bërë vetë prodhues dhe konsumator të zgjeruar të drogës. Kjo ka bërë që të kemi probleme sepse sigurisht se dihet pasojat e drogës janë të jashtëzakonshme, janë të shumta. Ajo fillon si një dëshirë për eufori, për kënaqësi, apo për të larguar nga hallet momentalisht, sepse në fund fundit këtë ka droga, të vënë në gjendje transi, pra të largon momentalisht në një qiell tjetër dhe ti kujton që ke shpëtuar nga hallet dhe nga problemet që ke në raport me familjen, në raport me punën, me shoqërinë, me shëndetin apo jo. Mirë, po problemi është që përdorimi i drogës gjithmonë është i krijon varësi. Ajo fillon si një kuriozitet, pastaj vazhdon si nevojë dhe sa më shumë dhe përdor atë, aq më shumë nevojë ke për drogë. Dhe kjo bën që sasia e përdorimit, që fillon nga marijuana dhe pastaj vazhdon me drogat sintetike nga më të rëndat që bëhen intravenoze, të cilat kanë pasoja së pari në shëndetin e njeriut. Efektet e drogës janë të lidhura me trurin, janë të lidhura me organet e tjera jetike të njeriut. Dhe prandaj zakonisht të droguarit dallohen, japin sinjale që janë asocial, janë agresiv, janë të dhunshëm, janë të përgjumur, janë të kontraktuar në veprimet e tyre, janë të paqartë se çfarë duan të bëjnë, janë të çorientuar ekzistencialisht. Pra gjitha këto janë efekte të drogës dhe kur krijohet kjo që quhet dependencë, varësi nga droga, kjo është shumë e rrezikshme, sepse është e vështirë të dalësh prej saj. Në teori thuhet zakonisht që në raportin midis njeriu dhe drogës është më i lehtë parandalimi, prevenca, sesa rehabilitimi. Që do të thotë është më mirë të mendojmë për të marrë masa se çfarë do bëjmë. Për ta ulur numrin e përdorusve të drogës, për të ulur sasin dhe intensitetin e përdorimit të tyre. Dhe në këtë pikpamje unë them që janë disa figura, janë disa institucione që duhet marrin shumë rol për të parandaluar efektet e drogës. Pa diskutim, të parët janë prindrit në familje.
që do vim tek përdorimi në shkolla, po s'pari ta shikojmë nga pikpamja moshore. Prindrit janë të parë, vigilentët e parë, indikatorët e parë, zbulusit e parë, nëse fëmija i tyre ka gjasa, ka shenja të filloj përdorimin e drogës, apo e ka filluar atë, cilat janë shenja? Pagjumësia, nervozizmi, mungesa dëshirës për të vajtur në shkollë, qarjet pa shkak, frikrat, ankthet, pasigurit, të gjitha këto janë sinjale që flasin për diçka që duhet vlerësuar nga prindrit në familje. Sepse pikërisht këto situata të personalizuara të adoleshentit, të fëmijës, e çojnë atë pasaj drejt drogës. Dhe në gjendje të kapituluar ai mendon se mund ta gjejë shpëtimin pikërisht duke marrë nga këto substancat energjike, të cilat të situash të stimulojnë aktivitetin, qoftë aktivitetin fizik, qoftë aktivitetin mendor, kur në të vërtetë kundërta ndodh. Përdorimi i drogës dëmton trurin, dëmton kujtesën, nxit arresën, ulë aftësit fizike, edhe një varg dëmton organet, pas po merre me këto çështje patologjike që nga mëlçia e zemrës etj etj, sepse sikurse e dini, gjithmonë kurba e atyre që përdorin drogë, sa më shumë e përdorin, aq më shumë dëmtojnë shëndetin dhe ju duhet dini që ne kemi edhe një numër vetvrasish. Edhe në fund, si thua, përdorusit e drogës arrin në gjendje kur kapitullojnë dhe janë në gjendje më të realizojnë veprimet e tyre. Tani un them që problemi është dikotomik, do më thënë është i ndarë, duhet shikojmë dy aspekte, aspektin psikologjik dhe psikoterapik dhe aspektin medikal ose mjekësor. Zakonisht në Shqipëri, ne kemi qef të qojmë fëmijët dhe adoleshentët që përdorin drogë me vrap tek toksikodipendenca, tek spitali toksikodipendencës, të takojmë mjekët dhe të fillojmë me njerë procesin e trajtimit të tyre, dhe njëkohësisht ka ilaçe që nga metadoni, që është një lloj zëvendësuesi, një lloj amortizatori zbutësis, edhe ai ka problemet e veta, dhe metadoni nuk është kaq, se kam dëgjuar nga njerë që e konsiderojnë si një ilaç çuditërs, jo, nuk është e vërtetë. Edhe metadoni krijon varësi, si gjithë ilaçet e tjera që krijojnë varësi. Kështu që unë në vend që të mendojmë për trajtimin medikal, për trajtimin spitalor të njerëzve që përdorin drogën, unë mendoj që është e rëndësishme të përdorim mjetet, instrumentet, industrinë psikoterapike, industrinë psikologjike. Kjo do të thotë që nga prindi në familje, mësuesi në shkollë duhet dinë të fillojnë të komunikojnë, jo me dhunë, jo duke i terrorizuar, jo duke i penalizuar, por duke komunikuar. Ata që fillojnë varësinë nga droga nuk im poshtë dot me forcë. Ju e dini që ka raste që kanë çuar në burg dhe ata kanë gjetur mënyra për ta siguruar dhe për ta përdorur drogën, që është nga institucionet e izolimit më të rrepta të shoqërisë, jo më në familje. Po kështu edhe mësuesi në shkollë kërkohet dhe atje një vigjilencë pedagogjike për të dalluar një fëmijë që është i utuar, që nuk ka intensitet, që është out, nuk e ndjek dot mësimin, nuk ka kujtesë, nuk riprodhon sakt, fillon të ketë belbëzim, domethënë nuk bën artikulim të qartë të fjalive. Të gjitha këto janë fenomene që tregojnë diçka dhe mësuesi duhet ta vlerësojë këtë gjë. Dhe natyrisht një aleancë midis mësuesit dhe prindrit në fazat e para të fillimit të aktivitetit të përdorimit të drogës, unë mendoj që është shumë i suksesshëm. Sepse për fat keq në shoqërinë shqiptare ka një prirje shumë të frikshme. Kjo ka të bëjë me uljen e moshës së fillimit të përdorimit të drograve. Domethënë, nëse 10 vjet më përpara përgjithsisht përdorej në gjimnaze dhe në nivele relativisht të ulta, sot jo vetëm në gjimnaze që përdoret, sipas statistikave rreth 7-9% e gjimnazistëve i përdorin drogën, por ka filluar të përdorin edhe fëmijët që janë adoleshentët të morë të shkollës nëndjeçare. Dhe pikërisht ta strategjistët në thojza e drogës pikërisht i gjurmojnë këto institucione ku janë fëmijë dhe adoleshentë, sepse ata janë viktimat më të lehta. Ata mund të bjenë më shpejt në grackë. Atyre mund të krijojnë më shpejt iluzione, dhe natyrisht kjo ka bërë pastaj që të kemi këtë situatë që siç ju evidentuat në fillim, që policia ka bërë një operacion, të themi, në shkallë të gjerë, ka arrestuar 20 nga këta shpërndarësit e drogës. Shumë mirë ka bërë, është një sukses, po unë mendoj që kjo nuk është çështje vetëm policore. Dhe mbi të gjitha, unë jam i bindur që ato që ka policia në krahasim me sasinë e vërtet të njerëzve që janë spaçatorë, shpërndarës, shitës të drogës dhe të atyre që janë përdorues së saj, është një pikë ujë në oqean. Pra, në këtë kontekst, mendoj që shoqëria nuk ka pse të bëjë urra që policia kapi 20 shpërdorues të drogës në Tiranë. Por praktikisht e dim që shpërdorues të drogës
Kemi në gjitha gjimnazet e Shqipërisë, në gjitha shkollat e Shqipërisë. Sigurisht në sasi dhe në nivele të ndryshme, është e qartë në zonat metropolitane përdorimi i drogës nga të rinjtë është më i zjeruar. Në Tiranë këtu është akoma më shumë në gjitha qytetet e tjera, por statistikisht, të paktën unë nga studimet e mia, e di që Tirana, Durrësi, Vlora, Elbasani, Korça, Fieri, pra në përgjithësi këto qytetet metropolitane me popullsi më të madhe kanë dhe nivelin më të lartë të përdorimit të drogës. Profesor, një pyetje tjetër shkurtimisht sa i takon pikërisht shpërndarësve që ju e ceket në bizedën më parë. Shpeshherë ka rezultuar që dhe vetë gjimnazistët janë përdorur nga të rriturit pra nga shpërndarësit e drograve për shpërndar pikërisht lëndën narkotike të këshokët dhe moshatarët e tyre. Është kjo dhe një inkriminim i moshave të vogla, le të themi, në këtë treg? Absolutisht, një nga synimet strategjike të shpërndarësve të drogës, të trafikantëve të drogës në Shqipëri, është pikërisht të zgjerojnë rrjetin e tyre, të zgjerojnë rrjetin e shpërndarës, të nxitin nevojat. Ky është qëllimi strategjik, pra të kenë sa më shumë nevojtarë, sepse në fund fundit sasia e drogës si shpërndarë është e lidhur me nevojën. Dhe kur ka kërkesë ka dhe ofertë, dhe sa më e madhe kërkesa, aq më e madhe oferta. Ata e dinë këtë gjë. Tani çështja është që këto veprimtari kriminale që mund ta kap, ata përpiqen ta sofistikojnë. Për shembull, më bëri përshtypje që ata 20 që u arrestuan dje nuk qarkullonin me mjetet e tyre sepse kishin po me urban, një stil ultramodern, do të thojë në thonjza, që e gjetën dhe mënyrën se si mund të shmangen policisë. Pra në urban edhe kontrolli për drogë nuk ka, dhe qen droge nuk ka, dhe posta policore nuk ka. Dhe e dyta është që rrjeti i shpërndarësve synon që të inkorporojnë në këtë rrjet përgjithsisht të rinj, sepse të rinjt janë edhe ata që kanë nevojën më të madhe për drogë, po dhe ata që e përdorin më shpesh dhe më gjërësisht drogën. Pavarësisht problemeve që ka, problemet që kanë të bëjnë me shëndetin që thash, problemet që kanë të bëjnë me financat, sepse kini parasysh që janë krijuar probleme në familje. Unë kam takuar plot njerëz që më takojnë për të dhënë këshilla për fëmijët e tyre, për fëmijët dhe për të rritur që përdorin drogën. Dhe një nga shqetësimet përveç të tjerave, kryesori është shëndeti, kryesori është asocialiteti, kryesori është dalja nga jeta shoqërore e tyre për shkak të përdorimit të drogës, por pastaj kanë edhe probleme financiare, sepse detyrohen për të shpëtuar, për të shmangur veprimet superkriminale të vjedhjes që duan të droguarit, sepse ju e dini që ata kur arrin në fazën kritike nuk pyesin më. Ju erren sy dhe janë gati të bëjnë çdo veprim për të siguruar paratë nevojshme për të blerë drogë. Dhe kjo i fut pastaj ata përdorusit e drogës, përveç këtyre pasojave individuale që përmenda, shëndetësore, psikologjike, i fut dhe në rrugë kriminale, të vrasin, të vjedhin, vjedhin shtëpi, vjedhin, ju e dini, vjedhin familjen e tyre, prindrit. Është e vërtet? Është e vërtet. Kemi raste të tilla. Pra, në këtë kontekst, kjo dinateria e trafikantëve të drogës për të futur në industrinë e tyre moshat e reja ka rezultuar e suksesme. Duam s'duam ne ka rezultuar e suksesme. Çfarë duhet bërë në këtë rast? Çfarë mund të bëjmë ne? Sigurisht, përveç goditjes policore, goditjes ligjore të tyre, kjo është shumë e dobët. Kjo është shumë e dobët, është me stakato, me pauza, her pas here, nga njerë për buj, ja, si që ishte rastit djeshëm, në sensibilizua opinioni publik ka dy ditë, po bëjmë dhe bashkë të emisionin me radion tuaj të nderuar, po flasin dhe televizionet, po kjo lufta kundër drogës nuk është luftë me fushata, është luftë permanente. Kërkon strategji, kërkon politika, kërkon institucione për parandalimin dhe për rehabilitimin e tyre. Në mënyrë që ta ulim këtë fenomen kaq shqetësues të shoqërisë dhe të mbrojmë të rinjt, sidomos të rinjt, nga këto fenomene. Mua më vjen shumë keq, po një pjesë e të rinjve që janë përdorues të drogës do jenë vanitozët e nesër, njerëzit e paaftë, të pashkolluar, që do vinë në rrugëve të shoqërisë, do vinë vërdall dhe e vetmja mënyrë e tyre për të jetuar pastaj do të jetë rruga pasive, rruga parazitare, rruga kriminale. Pra, në këtë kuptimin duhet i vëmë gishtin kokës, duhet i vëmë gishtin kokës prindrit, mësuesët, shoqëria, shteti, që sa më pak të kemi kontingjente të rinjve që janë në varësi nga droga, aq më i mirë do jetë shëndeti i shoqërisë shqiptare. Dhe shëndeti i shoqërisë, shëndeti social i përgjithshëm është pikërisht i lidhur me shëndetin individual të secilit. Profesor, faleminderit. Të lutem, faleminderit juve. Ishim me profesor Gzim Tushin sa i takon për hapjes dhe përdorimit masiv të lëndëve narkotike tek moshat e vogla, duke marrë shkak pikërisht nga rritja gjatë viteve të fundit në këtë numër. Faleminderit që ndoqët emisionin ton, që ndroni me programin e Radio Ngjallja, bashkë me ju dëgjofshim.